Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në Repolitik. Ashtu siç vepruam edhe në muajin shtator dhe siç ju kemi bërë të ditur raportove në bashkëpunim me pikërisht Eduard Zaloshnjën, çdo muaj do të ketë një sondazh politik me temat më interesante të muajit, përfshirë dhe temat që janë temat që nuk ndryshojnë dhe që lidhen me opinionin e qytetarëve në raport me qeverinë, me opozitën, me politikanët më të pëlqyer dhe nëse do të mbashin zgjedhjet sot, cila parti do të ishte në krye. Sonde do të diskutojmë për pikërisht për sondazhin e tetorit ku kemi zgjedhur janë tre tema të cilat janë zgjedhur dhe përzgjedhur nga Eduard Zaloshnja në raport me këtë që ka qenë le të themi më interesantja e këtij muaji, janë tre tema që lidhen me rendin e sigurisë publike, me shëndetësinë, shërbimin shëndetësor privat apo dhe tema e Kosovës, e veriut të Kosovës, që ka qenë një nga temat më të debatuara dhe në politikën shqiptare, po edhe në opinionin e gjerë. Përveç këtyre tre temave, ne do të kemi edhe katër pyetjet të cilat i kemi shtruar edhe në sondazhin e muajit shtator, pra edhe njëherë, cili është qëndrimi i, dhe opinioni qytetarit në raport me qeverinë, raport me opozitën, në raport me politikanët më të pëlqyer dhe nëse do të votojë sot, cila do të ishte, le të themi, klasifikimi, cila do të ishte klasifikimi i partive dhe renditja e tyre. Pra nga partia e parë më e votuar, nga partia e dytë dhe më poshtë. Më njëherë nisme prezantimin e të ftuarëve së pari, padyshim me Eduard Zaloshin, më mbrëmë mirë se erdhe Zaloshin. Kënaqësi që ritakohemi pas një muaji, ne do të kemi edhe një risi kësaj radhe që do të krahasojmë të dhënat e muajit shtator me muaj tetor, sidomos për pyetjet që lidhen me ecurinë e qeverisë dhe me sepse janë katër pyetje që do jenë standarde çdo muaj dhe pyetja në lidhje me qeverinë, me opozitën, me udhëheqësit kryesor dhe me prirjen për të votuar partitë. Këto do jenë pyetje standarde çdo muaj dhe ne do jemi në gjendje të konstatojmë luhatjet që psojnë këto kuota nga muaj në muaj. Okay. Ndërsa pyetjet për sa i përket mënyrës metodikës nuk ndryshon asgjë nga një muaj më. Është një ta mërkohe përsërisim edhe me pak fjalë, si është përdorur. Nëse na nxjerr dhe regjia aty mund të ndihmoj, po janë dërguar SMS 2000 SMS në të gjithë territorin e vendit, mosha të ndryshme, zonë rurale, zonë urbane. Në momentin që janë plotësuar 1100 anketuar, pra, nëse më sot është dërguar linku, një link ku ka pjotësorin, në momentin që është pjotësuar 1100, pra, kampioni i parashikuar, është mbyllur anketimi, është bërë peshimi i këti kampioni, sepse unë nuk mund të di para prakisht se sa të rinjë, sa të vjetër, sa gra, sa bura, sa urban, sa rural, është bërë i peshimi i kampionit, dhe janë nxjerrë rezultatet. Okay, të cilat në menjëherë do të kemi mundësi t'i shojmë. Prezantoj dhe panelistët e tjerë, Endri Shabani nga Nisma Thurje, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma. Shabani dhe dy kolegët gazetar, Poli Hoxha, mirëmbrëma nga alfapres.pl dhe Flogert Muça nga lexo.pl. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Flogert. Atëherë, pa humbur kohë, nuk e di nëse ke diçka, Endri, meqense nuk e qenë në sondazhin e parë në raport me metodikën, në një pyetje për Zaloshnjin? Jo, se kjo është një traditë që besoj Report TV po mundohet ta krijojë që të ketë atë që media amerikane e bëjnë pothuajse edhe për ditë, në mënyrë se si është reputacioni ose le të themi sa pika presidenti sot, sa pika nesër. Kështu që ato që Edi Rama e bën çdo javë, jam i sigurt. Okej, ndoshta mund të jetë kjo. Jo, jam i sigurt që Edi Rama është një nga ata të cilët e testojnë vazhdimisht opinionin publik. Nuk është domosdoshmërisht që e ke. Po opozita teston veten apo dyshoj? Dyshoj. Me sa patëm një lloj diskutimi me zotin Zaloshnja, pra kisha pyetje që nuk besoj që kanë interes për publikun, personalisht jam i prirur të besoj që ka një rigorozitet metodologjik që ja vlen që ne ta diskutojmë, ta marrim si të mirë. Si të duket kjo nismë që kemi ndërmarrë? Një lloj traditë që dhe sa i shërben opinionit publik në këtë vështrim tuaj apo i shërben dhe politikës? Patyshim, unë e shoh nga vipame e një aktivisti politik, do intereson për të kuptuar ku qëndron opinioni publik. Të intereson për të kuptuar kush është pra realiteti politik, për shembull, e diskutojmë edhe pak më vonë, ti shikon sa janë njerëzit që janë kundër të dyve këta ose të treve këtyre. Më kupton? Çfarë mendojnë këta? A votojnë këta etj etj? Nga pikpamja e njeriu që angazhohet politikisht, kjo është shumë e rëndësishme për ta ditur dhe shpesh nuk i ke resurset, pra burimet financiare për ta financuar dhe për ta ditur çfarë mendon opinioni publik. Njërë në 4 vjetë janë shumë kohë, është kohë shumë i gjatë për të kuptuar që qëndrimi ka opinioni për çështjet e caktuar. Unë mendoj që është me shumë interes. Nga pamja e publikut, gjithashtu besoj është me interes për të kuptuar
për të thyrë disa mite. Shpesh njerëzit kujtojnë që gjithë njerëzit mendojnë kështu ose gjithë njerëzit sillen kështu. Në fakt kur ti e shikon në sondazh nuk është ashtu. Pra ato gjëra që ne mendojmë që janë popullore ndoshta janë. Nëse ne mendojmë që jemi pakic, mund të jemi shumë mic, kështu që edhe nga kjo pikpamje unë mendoj që është shumë e rëndësishme kjo nisje që ke ndërmarrë. Faleminderit Shabanit, ndërkohë me dy kolegët doja ta nisja pasi të përcaktojmë dhe tabelën e parë që në një farë mënyrë ka të bëjë me problemet e rëndë dhe sigurisë publike. Cili nga këto katër probleme ndër më të shumtë që mbulon policia e shtetit ju shqetëson më shumë? Për ka qenë pyetja e parë, do doja nga regjia tabelën numër 1 ju lutem dhe që lidhet me shqetësimin që kanë qytetarët për sa i përket rendit dhe sigurisë publike. Cili nga këto katër probleme ndër të shumtit që mbulon policia e shtetit ju shqetëson më shumë? Shpërndarësit e drogave në përshkolla 61.8%. Krimi organizuar 24.8%, vjedhjet grabitjet në përlagje 7.1%, kultivimi ilegal i kanabisit 6.4%. Zaloshnja dhe menjëherë pastaj me Poli me qenë se e njeh mirë këtë fushë. Çfarë të bën përshtypje këtu? U befasova jashtëzakonisht që shpërndarësit e drogave në përshkolla dhe lagje ishte një problem kaq i madh për shumicën dërmuese të anketuarve. Po ta përkthejmë pra pa. Këtë kampion, po ta përkthejmë për gjithë popullatën, i bie që rreth 1.260.000 banorë të rritur e kanë këtë si shqetësimin kryesor ndaj problemet që mbulon policia. Dhe çudia që pata, po në fund fundit këtë thanë njerëzit, këtë do raportojmë. Ishte kjo se njerëzit që furnizojnë këta shpërndarësit që vinë për shkolla, në përlagje, janë pikërisht këta që kultivojnë. Dhe të shofim këtu kultivimi ilegal i kanabisit, vetëm 6.4% e konsiderën si problemin më shqetësus. Një qatë. Krimi organizuar, një pjesë e mirë kam. Fakt, pra po thua që ka një problem këtu mes shpërndarësve, drogës dhe kultivuesve të kanabisit. Mua më duket se shumë njerëz shohin atë shqetësimin imediat që kanë aty në te fëmia, ose një të mbesa, gjyshja, dhe jo tek parcela që... Dhe nuk e shojnë tek parcelat, sepse janë ato parcela që mbjellin kanabis, dhe që ai kanabis pasaj vjen shpërndarë aty të shkollat, të lagja, të fëmit, edhe krimi organizuar. Krimi organizuar është furnizuesi kryesor i drogave që vinë nga, drogave të forta që vinë nga importe, për shkak. Dhe ndoshta mund të ecin me mendimin që hey, për sa kohë që ato që mbjellin atje, nuk e sjellin këtu ke shkolla, obori shkollës fëmijëve, le të bëjnë çfarë duan atje në mal. Po kjo tregon që ka një mosqartësim të opinionit të gjerë publik të rëndësisë që ka lufta në rënjë e problemit të shpërndarjes droge. Lufta në rënjë... E keni pytur edhe mërë para këtë pytje? Jo, ishte era parë. E dipse, sepse duhet parë dhe herës tjetër, ka qenë në këtë muaj, do shta dhe javën kër janë bërë pytjet, ka qenë lajmë kryesor një video që ndodhe në një shkollë në Tiranë, ku një adoleshente, në base konsumon të këto substancë psikotrope, rrëzojnë tokë, ishe smurë, dhe pra mund të ketë pas një lloj ndjeshmërie momentale, e cila ndoshta mund të mos jetë afatgjate. Dhe e dyta mund të jetë popullata e pyetur. Për shembull, prindrit jam i sigurt që janë shumë më të shqetësuar se sa të rinjt apo kategori të tjera që nuk kanë fëmijë në shkollë. Halla është shqetësuar për nipin, për mbesën, gjyshja, akoma më shumë, gjyshi, akoma më shumë, pra nuk është thjesht vetëm prindit që kanë fëmijë. A kupton, është një shqetësim. Po arsye pse ne e diskutuam në fakt me televizionin, pse e përfshim këtë muaj, këtë pyetje që është pyetje veçantë, jo pyetje në vazhdim, ishte sepse dihet që me fillimin e shkollës ka pasur një aksion shumë të fuqishëm policisë, dhe që është trumbetuar me të madhe. Dhe në thelb kjo pyetje ka të bëjë me faktin këto forca policie, këto burime materiale dhe njerëzore që ka policia, do mbuloj shumë probleme, se këtu janë 4 nga problemet. Po për cilat probleme janë më të shqetësuar njerëzit? E këpëton? Dhe duket që
Njerëzit janë kanë atë shqetësimin imediat aty afër shtëpisë, afër shkollës, fëmijës, mbesës, nipit etj. Dhe ndoshta duhet ta bëjmë më të qartë qoftë Ministria e Brendshme, sepse në fund fundit ajo arton politikat. Duhet ta bëjmë më të qartë qoftë edhe shoqëria civile, duhet ta bëjmë më të qartë që duhet shkosh tek kokat. Okej. Okay. Ekonomit, jo tek ata shpërndarësit e. Si do ta komentosh edhe si ekspert i fushës, ndërkohë më vjen edhe një lajm nga policia, është emëruar drejtori krimeve të rënda në policinë DPPSH Ervin Hodaj, pra. Megjithëse është tema, megjithëse parte për te. Kjo është shumë interesante dhe shumë reale. Dhe kjo duhet të vlej dhe duhet të jetë objekt i një analize edhe i një veprimi nga policia e shtetit. Shumë vitën përpara, meqë po flasim për këtë periudhën e rilindjes, me të madhe u hodh policimi në komunitet e tjere tjere. Shko që ndodh? Ajo që tha që është habitur Zaloshnja, Zaloshnja po fletë për deduksion. Do më thënë, është e vërtet që krimi organizuar sjell kokainën, sjell dhe tullumbacet me drogë, sjell dhe ashashin që përpunon e shpërndan pasaj gjithandaj. Çështja është që komuniteti nuk bën deduksione të këtij lloji. Për shembull, me logjik duhet të ishte krimi organizuar lart në maj, por krimi organizuar në Shqipëri perceptohet vetëm nga ne, nga media, kur e shpjegojmë, perceptohet kur bën ndonjë goditje spaku. Sepse nuk lirë në rrugë, po thua. Është biznes, ma. Është biznesot, është biznes i ma. Kanë rezorte, kanë klube, kanë hotele. Po gjithë janë biznes, edhe kur vrasin njëri tjetëri, ne shkruajmë u vra biznesmeni. Jemi detyruar. Dhe, në shdo vend të Europës, për endimore, shko që ando, thune kam nga përvojtë e mja. Po të ishte bërë edhe në Belgjik, për shumë në Bruxelles, do të dilte kjo këshqetësi. Çfarë ndodh në Perëndim? Në Perëndim mund të merresh me trafik të madh droge, për shemb, në Belgjikë, në Anvers apo në ashtu. Mund edhe të vrasësh, të marrin, të ashtu etj etj. Por në qoftë se shpërndarën drogë në shkollë, të kapin, po të them unë, në qoftë se të kapin ty te një shkollë me drogë, në qoftë se ti vjedh banesa ose në qoftë se bën dhe sherr prish qetësinë, edhe qetësinë e komunitetit, qetësinë e lagrit. Ata që i quajnë federalat, atë të grinë. Do më thënë, pavarësirë se si krim nuk ka rëndësin e krimit të organizuar të mbjellis së drogës dhe të trafiku të drogës, sensibiliteti, prekja që i bën qytetari, kësaj pasoje, sepse ne themi një video, së është ajo një video? Nuk është se aji fëmija i droguar është 14 vjetë, shko në shpi, vjellë, lëmbrapa i ashilacionet me mësimet, me sjeljen, me gjitha, dhe është bërë shumë e prapur. Dhe kjo, jo duhet studuar, po duhet veproj policia, jo me aksione, kur fillon shkolla. Është përhapur aqë shumë, qëfar bëjnë adoleshentët? Adoleshentët marin shpita ani, sepse s'ka më, do mëse nuk përdorin, marin nga këtoj vet i nxjerrin në TikTok, dhe në Instagram shpi ditore ku mblidhen 10-15 veta dhe konsumojnë drogë, konsumojnë alkohol, e nisin, e organizojnë 2 veta pa ata 15 shkojnë për partit dhe futen dhe këta në një rrugë. Kjo pëndodh sot në mënyrë masive, në mënyrë i kënë TikTok që e ke brasysh që të parti, organizojnë parti, e ke brasysh dhe kanë shumë kolaj 30 euro si kur ta marin ditën për një natë, për një ditë, për atë shpinë, 10 veta nga 5 euro. Marin nga këto apartamentet e Airbnb. Po, apartamentet, kanë hequr dorë nga këto, domethënë marin apartamentet ditore dhe është bërë shqetësim dhe për banorët kjo, sepse ven, lëshon dikush një apartament edhe ven tufa, dhe nuk ke ku i kap, sepse sot është një tuf, nesër është një tuf tjetër. Dhe e gjitha kjo, dhe ky është një shpe, do më thënë, policia e shtetit duhet të kalojë qik në makro. Po, vetëm shkurt lutem, policia e shtetit e kalen komplet jashtë dore. Aksioni funde ishte efikas, apo ishte tam-tam i tavlan balës? Ore, për mua dëgjojnë se këtë, unë nuk flasë do dëgjojnë, unë nuk jam nga ta që, unë, për mua do zoti është start, por jemi mësuar që i kanë fushata, e ke përësysh, i kanë fushata dhe i lënë me kaqë. Do më thënë, sepse unë ta garantoj ty që këtu kanë dalë jashtë lojë ose janë inkriminuar ata që quajnë inspektor të zonës. Qose ju kujtoj, qose dini juve që për të marë për shëmbull një vërtetim pashaportet duhet të afirmos njeri që të mbulon lagjin, a i me këto meret. A i duhet të e di
dhe ta kesh deklaruar se kur e diu si banor. Po çfarë thua? E di dhe pastaj futet dhe policia e antidrogës që ndjek zinxhirin dhe pastaj kalojmë tek krimi organizuar, tek ata spacatorë. Pra, sipas shqetësimit qytetarëve është më i rrezikshëm për ta krimi te shtëpia e tyre ose te shkolla sesa krimi sofistikuar i organizuar që bëhet në nivele shumë të drejtë si shqetësim, kurse si zgjidhje po sugodit pika 2 edhe pika edhe 6.4% që ajo merr goditjen automatikisht, por okay. Si shqetësim Roger, është rrallë. Denis, ka dy arsye pse që ndikojnë tek ai 61% që janë, siç i thanë dhe kolegët, pra është operacioni që u bë, që u arrestuan qindra spaçatorë shpërndarës tek shumë radh, dhe sigurisht këto ngjarje që përmendi me drejt Shabani, që këto tullumbacët e famshme që u bën shumë virale dhe të rinjt binin tokë. Tani, duhet kemi parasysh diçka që fakti që janë 62% e të anketuarve të shqetësuar për shpërndarësit e drogave në përshkolla, nuk do të thotë që, se duhet t'ia shpjegojmë publikut, se ne besoj kemi qartë, nuk do të thotë që në 62% të dyrëve të shqiptarëve dhe të fëmijëve shqiptarëve shpërndahet drogë. Pra, çfarë ndodh? Se duhet parë pyetja. Pra, cili është problemi që ju shqetëson më shumë? Dhe po të vish dhe tek shtëpia ime, unë them, kam fëmin e vogël në klasë të 7 dhe gjëja që më shqetëson më shumë nga këto të katërta në raport me ato që më dhëm mua më shumë, që është fëmia, është sigurisht droga që ai mund të marrë në shkollë. Okay, po se krimi organizuar nuk ka. Po nuk do të thotë që ky është fenomeni më i përhapur në Shqipëri. Eksakt pra. Okay. Domethënë, ky është shqetësimi që kanë një. Fakti që ata e kanë si shqetësim, do të thotë që policia nuk po bën punën e duhur, ë? Çdo familje me drejtë të thapo. Ka një ndryrë, Shabani, thotë fakti që ajo është si shqetësim, do thotë që minimalisht policia nuk ka prindër nuk kanë të kënaqur me punën e policisë. Na punë tjetër, më është sigurt sepse nëse ata do ishin të kënaqur me punën e policisë, ky s'do të ishte një nga shqetësimet. Sepse mesa diun në çdo shkollë është pranë një polici. Ky aksioni tani në shtator, as nuk përmendej, nuk dilte ndonjë. Unë ta garantoj që po ta bësh dhe pas një muajsh, dhe pas dy muajsh, pa video, edhe pa aksione kështu fushate, do ta kesh kaq edhe mos më të marr. Më fal, sepse është i mbivendosur si fenomen. Nëse zalosh një atë pyetje, do e hiqte të parën, të alternativa, do linte tre tjera dhe në fund tjetër, jam i bindur që nuk do fitonte ajo tjetër duke në kuptuar shpërndarësit. Do fitonte... Se gjeza do zgjidhin ata, po jo? Jo, e kam fjallën që njeri u zjedh si problematik dhe si shqetësim atë që do i shkonte direkt në shtëpi. Njeri që nuk ka siklet me krimin, nuk ka pse të jetë shqetësuar nga krimi organizuar. Dhe po, pra kjo pra tregon që ka siklet me shpërndarjen e drogës pra. Po, pra se 62% janë kufizohen shpërndarësi. Por te krimi më të patjetër, Ndërsa lajmi i mirë te kjo, për të dhënë dhe lajmin e mirë se që duhet dhe që ka shumë punë me shpërndarësit, kjo as nuk diskutohet fare dhe që kemi parë shumë filma edhe po shohim edhe më shumë se si bën partit jashtë, edhe i bëjnë dhe ata në Airbnb dhe kontrolli që duhet të Airbnb dhe legalizimi që ju duhet bërë, ligjërimi që të paguajnë taksa këto Airbnb, pra është një proces i tërë. Lajmi mirë është e vjedhjet, grabitjet në përlagje, që është një shifër relativisht e ulë. 7.1%. Okay. Sepse ka dalë një fenomen masiv, domethënë sidomos në ndërtimet e reja që jamore shikoj, edhe aty ku jetoj vetë besohet e juve. Banorët kanë marrë masa vetë, vendosin kamera në hyrjet e tyre përgjithsisht, domethënë. Po shikosh në përtirë. E ka si detyrim çdo pallat vendosin e kamerë. Ashensorët janë me kartë tek shumë ashtu dhe kjo ka krijuar. Okej. Edhe bafria nga antiqës që kanë dhjetësh. Ju lutem shkojmë te tabela e dytë sepse është një tjetër shqetësim në fakt, besoj Zaloshja do të më shpjegosh pse është zgjedhur ky pyetje, kanë përshtypjen nga ngjarja e rënde e vdekjes së një fëmie i cili shkoj për të marrë një shërbim tek një klinik private për dhëmbët, ndërkohë ka humbur jetën në rrethana ende të paqarta, është duke hetuar. Gjithsesi, si e konsideroni shërbimin shëndetësor privat në Shqipëri? Është një pyetje shumë interesante, sepse shërbimi shëndetësor privat është mjaft i përhapur në vendin tonë, jo cilësor dhe të shtrenjtë, 51.5%. Ndërkohë, cilësor por të shtrenjtë 18.4%. Jo cilësor, por me kosto të arsyeshme 15.2% dhe cilësor dhe me kosto të arsyeshme 15%. Kjo është
tabela për sa i përket pyetjes në lidhje me shërbimin shëndetësor. Zaloshja, është marrë pikërisht nga ajo ngjarje? Ajo ngjarje ka qenë spunte për këtë pyetje, po ka pas edhe lajme të tjera gjatë kohëve të fundit në lidhje me pamundësinë e dikujt për të marrë një shërbim. Po. E kupton, dhe bën, kemi parasysh që bën thirrje në media që po, të ndihmojmë fëmijën filan ose të ndihmojmë artistin filan se ka gocën të smur etj etj. Pra, është këtu është ndërthurur tek opsionet është ndërthurur dhe cilësia e shërbimit, edhe kostoja. Dhe kostoja, po. Si ju duket 51.5%? 51.5 pra është e lartë apo e pritshme? Tek pjesa e të shtrenjtës, më thon drejtën e prisja, se shumë njerëz mos harro që 60% e njerëzve në Shqipëri nuk kanë pasur mjete financiare për të shkuar me pushime një javë. Po. Pra, është dhe imagjino këta njerëz që s'kan për të bërë një javë pushime në vit, mendosa kanë një hall shëndetësor, po. Pra, për të shtrenjtën e prisja që do shumica dërmuese do të thoshin që është e shtrenjtë. Por jo dhe jo cilësor, kjo tani ndikon se njerëzit të cilët nuk kanë shkuar dot për në klinik, për të kuruar atje, sepse s'kan pas mundësi financiare, për cilësin mund të kenë me të në këtë vështrimin tuaj, kjo opinion është më tepër perceptim apo mendoni që njerëzit e kanë provuar një provoj në një shërbim shëndetësor privat? Jo, unë nuk mund ta di tani se këtu janë pyet 1100 veta nga gjitha okay, zonat. E qartë. Por me logjik mund të thuhet kjo gjë që ata që e konsiderojnë shtrenjt besojnë ta kanë pas mundësinë të shkojnë atje. Jo domosdoshmërisht, mund të kenë shkuar, mund të kenë shkuar dhe i kanë rrjep. Ose kanë shkuar një herë minimalisht sa për të thënë atë mendim. Mund të marr borxh, se po flas këtë. Ose është jeta, nuk është ndryshe nga pushimet që ti e bën edhe pa pushime. Po tregon ajo. Por shëndetësor do shkosh se s'bën. Ajo tregon që është nivel se mos harrojnë që kemi dhe sistemin shëndetësor publik. Shumë njerëz shkojnë te po po 70% atyre që janë pyet kanë thënë që ky shërbim privat është i shtrenjtë. Dhe 60-50%, pra më shumë se gjysma, mendojnë që jo vetëm që është i shtrenjtë, por nuk është cilësor, nuk është cilësor. Se mirë është i shtrenjtë, por kjo është shumë dramatike. Mesazhi këtu është që njerëzit janë të pak kënaqur me shërbimin privat, sepse ne na është thënë nga qeveria për 10 vjet që privati menaxhon më mirë se shteti. Hajde privatizojmë shërbimet publike, hajde privatizojmë administrimin publik etj. Dhe se privati është më i zoti. Dhe këtu njerëzit thonë, jo vetëm që ne na vrafron, vetëm që se përballojmë dot, pas nuk marrim shërbime më të mirë, që do të thotë. Dhe këtë bëhet një gjë, jo vetëm për spitalet, bëhet për shërbimet e tjera publike. Njerëzit janë pak kënaqur me privatin. Pra, këtu thelbi është që gjithë fabula e PPP-ve e me idesë që privati do jena japi shpëtimin, tregon që privati vetëm na vjet më shumë, pra vetëm na varfron më tepër se shërbim më të mirë nuk na jep. Por pak për shaka duket se ka terren për forcën tuaj politike, Endri. Po patjetër. Pra 51%, 51% janë këtu me logjikën e vetëm për një ndryrje metodologjike. Kuptohet që ky sondazh është një sondazh shumë kompakt me 2-3 pyetje se s'ke mundësi dot për më tepër dhe për shumë, që t'i futër, po t'a bënë me një studim të rend, me i pjëtësor gjatë, do i pjëstim, a ke shkuar ndo njëherë në një klinik private, sa ke paguar, ke ngelur i knaqër, ke mbetur i knaqër nga shërbimi e tjera, tjera. Kuse kjo është thjesht, kjo dhe sondazhi që bëtë në SMS, është si një foto polaroid. Po pa tjere, po zonë, zonë Zaloshja, pa u marrë metodologjinë e sondajit, se tani ne nuk do ta undermine atë, po thelbi është nuk mund të futesh dot në detaje. Po e fut që të shkeme të, pse, sepse, se nuk ka, shiko, ne jemi një shoqëri shumë sociale. Mund të shkoj një njëri në palat në spital, edhe gjithë e dim se që a i ka ndodhë. Pra, opinioni këtu nuk është aqë pa bazë. Perceptimi që ndronë. Pra, edhe nëse nuk e kemi provu në kurrizin tonë, kemi një familjar, kemi një mik, kemi një koleg që ka shkuar atje, e kanë rrjep, i kanë thënë që ke kështu e ke ashtu. Më kujtohet se por që un nuk mund të dorë në kohën e Covidit, çmimet kanë qenë të mëshme. Kanë provuar, po mirë, kohë e zakonshme, po për të vazhduar pak logjikën e Shabanit. Nëse do ecim me logjikën politike të Shabanit, që kjo tregon që jo çdo gjë që bëhet me privatin e kështu me radh
është më e mirë. Atëherë, mua më lindë drejta të them, kur ti shkon në spital, ose në një kinema, ose në një fast food, ti e krahason me atë që ishe përpara, apo jo? Atëherë, krahasimi këtu është me publikun. Dhe me të njëjtën logjik, i bie që shqiptarët, 52% qenë të kënaqur dhe sipas tyre shërbimi spitalor në Republikën e Shqipërisë për 52% shqiptarëve është i pranueshëm. Është publik, më mirë se privat. Me ë? Po, me publikun. Me publikun. Po pra, pra publiku në këtë rast është më mirë se privati me titullin logjik që po ndjek ne, se po të pyesim, po të pyesim, por thelbi këtu është, privati duhet të ekzistojë, të konkurrojë me shtetin, absolutisht në çdo sektor. Por ne nuk duhet të heqim dorë nga pasja e shërbimeve publike cilësore, sepse ende sot e kësaj dite, njerëzit nga perceptimi i tyre, nga eksperienca e tyre, janë me gjithë problemet që ka shteti, në shumë raste janë më të kënaqur me shërbimin publik sesa me shërbimin privat. E njëjta gjë merr me transportin që ne e kemi privatizuar, e njëjta gjë merr me sektorët e tjerë që i kalojmë nga dora shtetit, me gjithë korrupsion dhe probleme të tjera, i kalojmë tek dora privatit, përveç se përballon me xhepi, sepse këtu nuk është kaluar diçka nga dora shtetit te privat. Një pjesë janë kaluar, ti ke edhe kontrata koncesionare ku janë ai nuk janë, i bën në shtet, po të çon ta bësh në privat. Janë është vetëm një kontratë e shtetit për një ndërhyrje specifike. Një sekund, po jo, një sekund. Pjesa dërmuese janë në shtet. Jo, e para është kjo. Pra, ke kontrata ku ne nga shteti i çëm privat, ke kontrata ku edhe në shtet ne fusim privatin, ke dekurajim që shumë mjek ose shumë ke pas dhe njerëz janë arrestuar nga SPAK-u, nuk bëj shërbime publike për t'i drejtuar drejt privatit. Dhe ai detyrohet me zorë të shkojë në privat, sepse nuk do të shkojë në privat si zgjedhje, por shkon në privat si detyrim. Kjo do të jetë reflektimi, besoj. Pra, kjo do të mjaftoj, ose do të jetë indicie, për të reflektuar mbi rolin që do të marrë shteti. Po, atë, kjo e gjitha është shumë reale dhe mund të ishte edhe shumë më lartë. Pse, çfarë po ndodh? Njërë, po të vëshëre gjithë sistemin privat, është këthyrë si shumë gjërat tjera, është këthyrë në 2-3 pole, është gati monopol. Këto lloj monopolish nuk kontrollohen fare nga shteti. Do më thënë, sepse unë vërtet mund të shkoj tek privati, por atje të futesh për një gjë të vogël dhe të bëjnë 10 analiza vetëm për të dritur faturën, të shtrojnë, do më thënë, ajo kosua e shtrejnë një pjesë shumë e madhe është hotelerisë, më shumë se sa shërbim, i bërë në mënyrë mafioze e enkas, nga ana tjetër ti shkon tek shteti, shkon tek shteti, ai të thot, po ne nuk ta bëjmë, do të kthesh ta bëjmë. Do të shkosh te privati. Kjo dhe kur shkon te privati gjen të njëjtin prit. Kjo është përgjegjësia e madhe. Gjen të njëjtin doktor, doktorin e parantitës, doktorin për mos, nuk po them që të drejton. Kjo është ajo që po gjen të njëjtin. Dhe kjo është skem. Kjo është skem mafioze. Ajo që Rama e proklamoi me forcë shëndetësia fare. Tani kjo është skem dhe shteti nuk ka dështuar. Shteti pse? Dhe këtu dal edhe tek ashtu që u duk sikur ishte çik jashtë teme kjo. Sepse shumica e këtyre monopoleve njëkohësisht janë partner me shtetin. Janë partner dhe gjithë partneritetet që i ke gati të gjitha në SPAK. Do më thënë, këtu ke korupcion, do më thënë, sepse kush është kundra privatit, as bëhet fjalë, ku ka më mirë se privati, por privati që është në treg. Në vënda anglosaksore, se... Jo, privati që është... Se këtu pasaj kemi debat me ende, se... Privati që është... Disa sektorë për shumëll në përëndim janë domeni shtetit. Privati, këtu çan dosë, këtu, po ti ishte, aq shumë sa u liberalizua kjo dhe shumë mirë, këtu duhet të uleshin çmimet, këta arrisin çmimet. Ky s'është privat, ky s'është ekonomi tregu. E kupton, kjo është e kundërta. E ishte privat monopol. Dhe në këtë kuptim, privati është i mirë sepse garon me cilësi dhe me çmime. Këtu të dyja këtu i ke. Janë vënë në pikë pyetje, po. Ju janë vënë në pikë pyetje, po janë të tmerrshme. Vetëm diçka. Shumë shkurtë, po. Futesh për një, më kanë treguar rast se futesh për një gjë fare të vogël dhe del me 40.000 euro dhe del dhe keq dhe me gjysmën e asaj, një miku im ka vajtur e ka bërë në Greqi. Ka thënë si zvajta që në fillim. Unë nuk e vënë diskutim që ka nga ata privat maskarenjë pa shpirt që është vetëm biznes që bëjnë ato që thot Poli. Po nga ana tjetër se po e bëjmë sektorin privat si gogolin e shoqërisë që duhet gjuajtur me gur. Dakor, pra dakor. Po janë dhe 300.000 atje që thonë okay, ja?
Janë dhe ata, nuk janë pak ata, janë më shumë se luli, se janë gati sa doktori në vota. Pra e kam fjalën që unë di personalisht spitale private, klinika private, që janë me një super përgjegjësi sociale, zotrice, dhe që bën një punë fantastike. O Floger, pra të mos themi vetëm anën e keqe, mo. O Floger, të bëj një replikë të vogël, dëgjoj. Dëgjoj një sekond. Bëre një janë bërë një maskarinë që thua ti, ka gogolat e mëdhenj. Që janë hotele shumë rrallë. Dëgjoj. Mirë, mirë. Dhe investime. Po më dëgjoj sekond për shaka. Personalet, njerëzve të cilët po. Dëgjoj Gazelli. Dëgjoj, Gazelli bëre një skarcë. Futen çik mish 10 po e futet pa lidhje, pa lidhje logjike. Ata 305.000 janë Edi Rama. Edi Rama thotë kemi punë të mirë. Ata ajo pakica, ajo pakica është qeveria. Ajo pakica është qeveria. Ke ngatuar pyetjen në pol. Ata lart janë opozitë. Pyetja është për privatin në pol, nuk është për shtetërorin. Ke ngatuar pyetjen. Rogert, jo, ma përgjigjësi. Sot arsyeshme në si mendon ti? Sistemi shëndetësor privat në Shqipëri mendojnë 300. Pra, si mendon ti? Privat, po më dëgjoj mua. Spitali privat nuk ka. Ora, krimi privat është. Rogert, unë nuk kam kohë të presi. Edhe kjo që bën këta kriminale është. Unë nuk kam kohë që i mat të presi në rast siç do priste kudo në botë. Ja ta thot dhe Endri, si mund të presësh për një gjë X edhe në Britani? Nuk po them se jemi si Britania, nuk kam kohë dhe unë investoj dhe shkoj mbaroj punë te një spital, nuk ja përmend dot emrin. Për reklam, mbaroj punë më shpejt aty dhe ndihem si në shtëpi. Të jesh dakordshëm. Tani pse këto nuk duhet ta them unë që ka dhe spitale private të mira, pse më nuk duhet ta them? Sepse po. Duhet ta them? Jo, pra një sekond, sepse po të ishte kjo, nuk do ishte 18% aty. Më pak është, më nuk e diskutoj më. Kjo që sa po the, është 18%. Jo, është 18% që tjetër. Po të arsyeshme, është 15. Një sekond. Po, 15. Cilësor por i shtrenjtë. Pra, 15%. Me postë të arsyeshme jam unë aty poshtë në fund fare. Dakor. E zëm 30%. Aty jam unë. Pra, rreth 7% që tjetër, ose ata 15%. Po këta 15% kanë lekë, 51.5% që tjetër. Shtrese mes. Dhe kjo është pjesa kriminale që ne po flasim. Pra ti e çon me zor ke privati atë. Pra ai nuk do më shkojë ke privati, ai nuk beson te cilësia e privatit. Ore, varet dhe nga propaganda që do të cilësi spital, dhe ndërgimi me zor ke privati. Kemi spitale këtu që kanë dhe televizione që të vinë gjithë ditën përpara syve. Ndërzimi Dërzimi me zorë të privatit, spitali ku shkoj unë ndoshta s'ka fuqi të bëj marketingun, sepse ti depurajon shtetin. Sepse korrupsioni, do të thënë, ul cilësinë e shtetit. Kjo është pjesa kriminale që po flasim ne, por do se ka privat që konkurrojnë në treg, o me cilësinë dhe çmimin, bujrum. Ka dhe duhet i inkurajojmë, tu e kisha. Po, fatkesisht nuk janë. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi me njërë me pyetjen e tretë që lidhet me një nga temat më të nxehta, raporti me ngjarjen e veriut të Kosovës. Pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë me të dhënat e sondazhit të dytë për këtë sezon, sondazh që lidhet me zhvillimet në muajin tetor. Kemi ndjekur tabelat për sa i përket shqetësimit të shqiptarëve për rendin dhe sigurinë publike, ku pikërisht shpërndarja e drograve në përshkolla ka qenë shqetësimi kryesor i tyre, si dhe shqetësimi në raport me shërbimin shëndetësor privat. Ndërkohë, shohim tek pyetja e tretë që lidhet me temën mjaft të nxehtë të Kosovës. Pyetja që ka të bëjë në fakt me dy lider, sepse kjo temë është përkthyer në Shqipëri si një debat ose si një polemik e fortë mes Ramës dhe Kurtit. Dhe për së vërtetës, marrëdhëniet e tyre vijojnë të mos jenë të pak të mos jenë miqësore. Kush mendoni se ka mbajtur qëndrimin më të drejtë rreth situatës në Kosovën e Veriut? Rama 38.7%, Anoj nga Rama 11.3%, Anoj nga Kurti 15.4% dhe Kurti 34.6%. Kush mendoni pra se ka mbajtur qëndrimin më të drejtë rreth situatës në Veriun e Kosovës? Rama 38.7%, Anoj nga Rama 11.3%, Anoj nga Kurti 15.4% dhe Kurti 34.6%. Zaloshja është pak, le të themi, guximtar kjo pyetje, guximtare, sepse në Kosovë kush e di ç'i mendojnë tani ndërsa na shohin me këtë pyetje. Ne kemi marrë përsipër këtu ju si televizion dhe unë si sondazhist kemi marrë përsipër për cilëm këtu opinionet e shqiptarëve të tjerë. Këta janë njerëz të tjerë, këta nuk janë, ne nuk kemi anketuar specialistë marrëdhënie ndërkombëtare për këtë rast ose specialist të sigurisë publike për pyetjen e parë ose specialist shëndetit. Që do thotë, le të themi simpatitë për njërin dhe tjetrin ndikojnë te kjo përgjigje? Tani,
këtu praktikisht popullata e rritur shqiptare duket që është ndarë me thik 50-50 me 50, 50% me 50%. Pra, kemi që mendojnë se Rama është ka mbajtur qendrim më drejt, dhe anojnë nga Rama të dyja bashk bëjnë 50%. Po. Donë që i bie rreth 1.020.000 banor të rritur. Po ta përkthejmë në banor. Dhe nga ana tjetër, të e njëjta shifër, 50%. Por meqense po pyet që ç'a lloj simpatish kanë këta njerëz? Pikrisht. Se ne kemi pyetur edhe për kë kanë votuar në zgjedhjet e 14 majit. Këta 700.000 që mendojnë që janë të bindur se Kurti ka mbajtur. Jo, Kurti ka drejt. Ka mbajtur 700.000 që kanë ashtu. Këta shumica dërmuese e tyre, se për mua kjo ishte surprizë. Po. Se e dim që Rama, duke qenë kryeministri i vendit, mund të kishte 1% më të madhe se Kurti. Po. Për mua ishte surprizë kjo. Pra, këta që janë të bindur, 700.000 që janë të bindur se Kurti ka mbajtur qendrimin më drejt, shumica dërmuese e tyre në zgjedhjet e 14 majit kanë votuar për kryebashkiak opozitar, sepse siç e thash në fillim, ne bëjmë edhe pyetje për të bërë, për të parë sa i ekuilibruar, sa i balancuar është kampioni. Është kampioni, po. Ndërsa ata që janë të bindur se Rama ka mbajtur qendrimin më drejt, pothuajse të gjithë ata të anketuar kanë votuar për kryebashkiak socialist. Ata që janë anojnë nga Rama, anojnë nga Kurti, janë më Kjo ka, të bëj një pyetje pak asmuse. Del sikur për në Shqipëri po të kishim Albin Kurti lider opozite, do ishin gjërat aty aty. Është mos ta kaloj. Jo, puna është pyetja. Jo, Albin Kurti është provuar në zgjedhjen në Tiranë. Jo, po nuk është provuar vetë, është provuar me disa pyetja, le të themi anonim. Kjo, kjo pyetje, jo, mos, po doni ju. A erdhi bëri fushat? Po doni juve si televizion? Po. E bëjmë muajin tjetër. Që kur nëse do jepet mundësia të zgjidhni kryeministër, këto praktikisht kjo është kjo me këtë del Ramën. Kjo është shumë për Ramën. Po. Tani unë nuk jam dakord. Po s'ka shans që se nëse do është e vërtet që 50%, pra gjithë ata që kanë votuar për Kurtin. Po. Kanë votuar për opozitën, i bie që opozita do të kishte marr 50% vota. Jo, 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 jo. Pra 34%. Në rregull pra. Ke 50 pra. Ke 50 që janë nga Kurti. Ata janë njerëz shumë nga njerëzit të cilët nuk kanë marr pjesë në votim. Shumë nga ata njerëz janë që anoj nga Rama, tani, anoj nga Kurti. Edhe njërë, kurse, nëse korelacion... Ta që janë të vendosur, një minut, prit të theksoj, se duhet theksuar. Ata që ishin të vend, ata që janë të bindur për Ramën, të gjithë po thuaj se kishin votuar për socialistët. Tani, kjo është një Likert scale. Dakord? Po, pra, pikërisht. Dhe më të mbaroj analizën. Në qofë se do themi, që qa është ka votu për Ramën, është pro Ramës, qa ka votu kundër Ramës, është pro Kurtit, i bie që opozita këtu ka 50% votave. Po. Dakor? Gjë që nuk rezulton në zgjedhjet e fundit. Por nuk përfaqësohet liderët e vet. Prandaj thashë, mund të jetë Albin Kurti lider opozitar. Tani, unë mendoj këtu është kritik për qëndrimin e Ramës, po, padyshim një pjesë. Dhe po të bësh një sondazh në Kosovë, duhet të jetë e përbysur besoj. Po, më kupton, pra nuk besoj që del 50-50 në Kosovë kjo. Pra kjo duhet të jetë një mesazh për Ramën për të reflektuar çfarë qëndrimi është ka mbajtur në raport me popullatën vetë. Unë besoj që qëndrimet e pra Ramës... Pra më shumë se vot simpatie për Kurtin është vot kritike për Ramës. Është vot kritike për qëndrimet e Ramës, okay, të cilat praktikisht në disa raste, me të drejtë, njerëzit janë pak kënaqur për pozicionin që ka marrë. Okay. Kupto, kjo është e. Roger? Unë do habitesha në qofë se do ishin ndryshe shifrat, pra që Rama ishte 60-70 dhe Albini ka 40 e kështu me radhë. Dhe kjo nuk ka të bëj fare në qofë se Albin Kurti do kandidonte nesër, se Albini erdhi bëri fushat nga Çerçistopulli gjerë në pesërojt e Vigut, edhe doli patate, do më thënë, mori vota më pak se Bojaxhiu, më pak se Thurja e ku di unë se çfarë. Nuk ka lidhje fare. Ka lidhje me aktivitetin që ka ndodhur këto kohë, nga 24 shtatori e tutje. Pa. E para, Albin Kurti, që asociot me Kosovën, perceptohet si viktima, dhe viktima për herë ka një lloj mëshirimi, ka një jepet drejt në një farë mënyrë. Tjetra që është shumë e rëndësishme është që Rama për qëndrimet ndaj Kosovës dhe ndaj në raportin me ndërkombëtarët nuk ka bërë atë që ditë bëjë më mirë, që është komunikimi, PR-i, propaganda e para. Nuk ka bërë fare për mendimin tim. Edi Rama
po të donte dhe të mbante qëndrime duke bërë atë patriotin e madh me populizma dhe me idiotësi që s'na kanë çuar as gjëkundi, as me doktorin, as me Albinin, po? Rama sot do ishte 70-80 atje. Rama nuk e di a e kushzojnë apo e bën komplet vet, po Rama po mban qëndrime të shtetarit që duhet jetë i kontroluar në koordinim me Amerikanët, në koordinim me Europianët, nuk janë qëndrime populiste, nuk ngjisin shumë publik, por janë qëndrime të duhura sepse mbajnë paqen. Okay, nuk mbjellin dellin nacionalist. Është një i qasë realiste aty, kjo. Edhe pse mund duket i humbur Rama, ma beso, jemi të fituar ne shqiptarët që nuk i frym dellit nacionalist siç bëjnë disa që mund të na hidhnin nerë komplet. Poli. Ku diun më duket çfarë të bëm përshtypje te kjo pyetje dhe pyetja është shumë e përgjithshme. Sepse tani po flasim për geopolitikë. Është qartë, por besoj me drejtë Zalozhnja këtu nuk janë marrë në pyetje as ekspertë çështjeve rajonale. Jo, pra imagjinoj, jo, po flasim për njerëzit se ti merr në mënyrë kampion të rastësishëm. Shumë pak dhe këtu në Shqipëri dhe po të futesh në rrjete dhe po të bësh sondazhe tënde që i bën domethënë aty në kuptimin më empirik. Gati 90% e këtyre, e ke parasysh, domethënë e njerëzve nuk e kuptojnë vërtet se kush është thelbi i asaj që po ndodh në Ballkanin Perëndimor, në Kosovë, edhe në gjojnë vetëm këto deklarata triumfaliste. Në këtë kuptim, sepse pse them ka shtrecëzime, se për shkakun për çfarë është pyetur? Kush mendon se ka mbajtur qëndrime për periudhën kur Albin Kurti u përplas me Amerikanët dhe me Bashkimin Evropian dhe i filluan dhe sankcionet? Qëndrime për pas Banjskës, që po me të drejtë, domethënë e përkrau dhe Edi Rama fort dhe gjithë shqiptarët edhe ajo viktima, po dhe Perëndimi on block, domethënë dhe në këtë kuptim... Është thjesht një opinion kumulativ, sepse nuk thash, ky është një që duhet kemi parasysh, mos kërkojmë vezë patë nga ajo e Pulës. Ky është një sondazh i vogël, kompakt. Jo, e kuptoj. Tani këtë lloj pyetje, kësaj lloj pyetje është opinion kumulativ. Un për veten time, Denis, po? Kësaj lloj pyetje do të thosha zotri, po të më pyesin zotri, më jep specifikime ose nuk po të përgjigjem. Kurse këta që janë përgjigjur shumica, mendoj unë, sepse gjithmonë ka kështu, janë përgjigjur si militant. Po pra. Dhe po ta them, ata janë tifozë të Edi Ramës, edhe as nuk e vrasin më në fare. Po këta që këta të tjerët, po, janë tifozë të opozitës sa që kanë votuar Albinin. Këta të tjerët, po. Këta të tjerët janë mund të mos votojë Albini si politikan këtu, po si lloj qëndrimi, si patriot, si edhe ashtu sovrit. Por dhe të opozitës, dhe specifikisht të opozitës së rithemelimit. Pse e them këtë? Sepse ka patur një mediat që mbështesin rithemelimin dhe analistët që janë gjithmonë me Sali Berishën, me etj. Për ashtu, sa herë vjen puna për kështu janë kthyer në automatikisht, ndoshta e bëjnë sepse për Inat Ramës. E bëjnë për Inat Ramës, e bëjnë dhe për një farë flirti të kove të fundit të Albinit me Ilir Metën dhe me Sali Berishën, i dini dhe takime dhe kështu. Për çështjen e Ballkanit të Hapur ishte më shumë, sepse për mendimin tim Albini është më afër me Edi Ramën se me ata në thelb. Dhe propaganda këtu në Shqipëri e kësaj pjese ka qenë shumë e fortë. Po të marrësh ta hapësh media dhe atyre tani, domethënë dhe ashtu gjithaj ke kundra çaj ka bërë Edi Rama, Albin Kurti, po dal pak nga po e personalizoj, po. Ne jemi në studio Denis, flasim këtu për Albin Kurtin. Kritikojmë Albin Kurtin, jemi gjithë ditën me Kosovën dhe me Albinin përballë Serbisë, as nuk do as men as kalem. Hyn YouTube, është futur shtria Albinit atje, të masakron. Dhe gjitha kjo është një plan, prandaj them që Rama s'ka bërë asgjë. Në raport me këtë zhurmë ka qenë. Nuk është marrë fare Rama të bëj PR dhe propaganda. Ata nga ana tjetër janë artileri e rëndë dhe kanë ndikuar, po kjo nuk është vot. Nuk do të thotë, okay, mirë, e kuptova. Mirë, ne kalojmë atëherë tek problemet tona të brendshme dhe që lidhen. Po, do bësh një sqarim. Po. Njerëzit që anojnë nga Rama ose anojnë nga Kurti, pra që nuk janë qartazi pro Ramës ose pro Kurtit në lidhje me Kosovën e Veriut, këta janë më interesantët, faktikisht. Sepse shumica dërmuese të tyre nuk votuan në zgjedhjet e fundit. Nuk votuan fare.
se kishin tre opsione atje. Votova për socialist, votova për opozitar, nuk votova. Da. Dhe këta janë rreth 640.000. 640.000 nuk kanë votuar në 14 maj. Dhe këta, anoj nga Rama dhe anoj nga Kurti, këta janë pikërisht ata njerëzit të cilët nuk nisen nga... Se përdesa s'kan votuar si janë tifoz, as të Berishës, as të Ramës, as të Bashës, as njeri ju. Përdesa s'kan votuar. Dhe këta njerëz, këta janë në më dyshe, po kuptohet, janë njerëz thjesht, nuk është se kanë edhe... Edhe unë nuk mund të them dot se kam njohuri të thella në marrëdhënien ndërkombëtare. Mirë. Ecim te tabela tjetër që lidhet me vlerësimin e qeverisë. Futemi tek ai blok tabelash, janë 4 pyetje të cilat ne kemi parashtruar dhe në sondazhin e shtatorit dhe që nuk do ndryshojnë në asnjë sondazh deri në verë dhe do të kemi mundësi të bëjmë një krahasim me një muaj më parë pra me sondazhin e shtatorit. Çfarë vlerësimi keni për punën e qeverisë në përgjithësi deri më sot? Pozitiv janë përgjigjur 22.3%, bëhet fjalë për sot. Anoj pozitivisht 18.6%, edhe njerë i lutem regjia. Çfarë vlerësimi keni për punën e qeverisë në përgjithësi deri më sot? Pozitiv 22.3%, anoj pozitiv 18.6%, anoj negativ 29.2% dhe negativ 29.9%. Ndërko, në shtator, e njëta pyetje ka marrë këto përgjigje, pra pozitiv 20.3%, dhe si shikoni ka një rritje krasuar, sot ka një rritje krasuar me një muaj më parë, 18.6% anoj pozitiv nuk ka ndryshuar, ndërko anoj negativ 28.9%, një rënje letë, dhe negativ 32.1% ka qenë në shtator, ndërko 29.9% është tani në tetor. Zaloshnja? Kemi një... Pse është rritur si pas jush? Pse me ndonë është rritur pak mbështetja për qeverinë? Çfarë ka ndodhur në këtë muaj? Se kjo është mënyrë për të bërë krahasim. Tani, ne mund të bëjmë amendje nga më të ndryshmet, se s'kemi bërë pyetje për anët konkrete, specifike të punës qeverisë. Pra, edhe këtu kemi të bëjmë me një opinion kumulativ. Një opinion që është krijuar nga dita në ditë, njerëzit dëgjojnë lajme, shohin, lexojnë, bisedojnë nëpër kafene, etj. Dhe s'është thonë që çdo njeri nga këta ka pas kontakt me një zyrë qeveritare gjatë të muaj, apo shumë të pakët mund t'jenë ata. Pra, kjo është një opinion kumulativ. Mund t'ket ndikuar fakti që Shqipëria ishte drejtoj, fjala vjen, Kryeministri Shqipëris drejtoj mbledhjen e Këshillit të Sigurimit, OKB. Mund t'ket ndikuar fakti që janë ndruar disa ministra dikur të përfolur, dikush është në kërkim nga SPAK-u, dikush po jetohet në mënyrë aktive nga SPAK-u. Okay. Pra, këto mund t'jenë, sepse thash, njerëzit e thjesht nuk shkojnë për ditë në zyrat qeveritare dhe takohen me ministra, me drejtore. Bëjmë raportin, kemi 41% e mbështesin. Pra, qof mirë në shkollë, del në rrugë, merë pensione. Më duket se mos e kam gatuar me SPAK-un, me punën e SPAK-un. Tani, puna është këtu që, kjo është pyetja shumë konkrete, por është kumulative. Pra, thuhet në përgjithësi, për punën e qeverisë në përgjithësi. Dhe, në fakt, po t'i mbledhim shifrat, pra ata që mendojnë se ka punuar mirë, pra kanë opinion pozitiv dhe anojnë nga pozitiv, kemi një rritje në flasë në numër banorë, nga 795.000 që i binte të ishin të knaqër ose anonin nga knajsieme, ka shkuar në 835.000 tani. Pra, duke parë se qa përgjigje shkanë dhënë njerëzit në këtë kampion të anketuar, dhe sa banor përfaqësojnë, sepse ne nuk kemi pyetur 2.100.000 banor. Po, ne kuptova. Po, ama ky kampion është përfaqësues i 2.100.000 banor. Megjithatë, nga këto mbledhje që bëj unë, rezulton prapë më shumë negativ se sa pozitive punën e qeverisë. Kjo është diçka që tani s'ka ndodhur, dëgjojmë fal. S'ka ndodhur asnjëherë mua si sondazhist, kush qeveria të dalë mbi 50%, kushdo që ka. Okej, kuptova. S'ka dalë një të kënaqur njerëzit me qeverinë. Tre gjëra që duhet sqarojmë. E para, kur njerëzit pyetën për qeverinë, ata nuk e kuptojnë Edi Ramën. Edi Ramën, po. Timi të qartë. Jo, janë pyetë edhe për Edi Ramën vetë. Dakor, dakor. Unë dyshoj që ka njëri në rreth bullingu të Shqipërisë, por është njëri që ka jetuar poshtë një guri dhe tash ia ngritën nga guri doli. Ne nuk e di kush është kryeministër, po. Po mendoj qeverinë, ai mendon Edi Ramën.
tani është personalizuar pushteti deri në këtë pikë sa këtu s'ka debat. Dhe sondazhet më të sakta të zgjedhjeve janë ato që quhen approval rate. Pra edhe në Amerikë që e kanë këtë traditë, ti shikon pra approval rate është si më thënë, mbështetja për qeverin, për kryeministrin, në mënyrë konstante dhe ti shikon si shkon ajo, dhe ajo paka shumë projekton mbështetjen. Dhe ne shohim, 20% e njerëzve janë të kënaqur, ose disi të kënaqur me qeverin. Qa në nënkupton kjo? Nuk ka nevojë të shkojë ai ke zyra gjinë civile për të menduar për Edi Ramën. Ai shkon shkollë, çon fëmijën në shkollë, shkon spital, del në rrugë, ndodh një ngjarje, pra të gjitha këto njerëzit edhe me instinkt i lidhin me punën e qeverisë, se prandaj e paguajnë taksat ne, që ai t'na siguroi pa që nevojë me shkuën ke zyra e Edi Ramës. Në përditshmërinë tonë, qeveria e cila ka shumë përgjegjësi, na i bëj jetën më të lehtë ose t'na i vështirësoj siç në fakt ndodh. Tani këtu mesazhi është pjesa më e madhe e popullit është e pak kënaqur me Edi Ramën. Këtu dështimi është i opozitës. Pra po skalo se kemi më vonë punë opozitës. Dakor, pra dakor, po këtu problemi kryesor është ç'a ndodh kush i përfaqëson këtë 60% tjetër. Dhe kjo është thirrje për reflektim, se që njerëzit janë pak kënaqur me Edi Ramën, ky sondazh thjesht e konfirmon, po ne e shohim për ditë. Okay. Njerëzit janë të pak kënaqur. Roger, rritje me 40.000 vota me plus minus 2% në total. Pa. Po ta shohësh në fund, ne kemi marshin e gabimit që është plus minus 3.5%. Aty pra jemi, mund të themi që mund të jemi edhe, apo jo Zaloshnja, mund të jemi edhe aty ku kemi qenë para një muaji. Me gjitha të shohim një tendencë. Po, një tendencë rritëse, po. Bile, kjo gjithë mund shifet në qovë se vazhdojnë muaj pas muaj, se tani është vetëm një muaj ka lëvizu. Po në qovë se kjo gjithë, kjo prirje vazhdon nga muaj në muaj në rritje, atëherë kemi të bëjmë me rritje statistikisht të qëndrushme. Okay. Në qofë se është një herë plus 1%, një herë plus 1% brenda margjit gabimit dhe s'kam... Arsyet bie dakord me Shabanin, arsyet kanë të bëjnë me perceptimin e përgjithshëm. Pra, politika në vetë vetë është perceptim. Dhe është e vërtet që me sa duket, njerëzit që kur kanë shkuar në shkollë dhe kanë parë më shumë policë, më pak trafik, e kanë perceptuar si punë më të mirë qeverisë kështu me radhë. Siç për shembull një miku im thotë që unë nuk e njoh Endi Shabanin, po nga çfarë nga diskuri që ka, nga qytetaria më duket djalë shumë fantastik për ty në këtë rast. Pra është perceptim që ai e ka nga televizori. Unë që e njoh, e di që nuk është. Okay. Po e kam fjalën që pajtohen plotësisht me perceptimin e përgjithshëm. Këtu do të themi, jo, këtu me drejtë. Një deklaratë në Këshillin e Sigurimit, një ndrim qeverie, një, ku diun, XG, një aksion policie kështu me radh, mblidhen pak nga pak si grimsat një atomi dhe e rrisin disi. Okay. Poli, se këtu pastaj do të diskutojmë ndoshta pak më shumë për opozitën se me drejtë Shabani tha, kjo është një vot. Këtu kemi alarmin për opozitën. Këtu kemi 60 me 40, pak a shumë, ose 59 me... Do me thënë, me këtë sondazh, qeveria Rama nuk e kalon klasën, është ashtu. Por, kur vjen puna për të votimet, po të shikosh, edhe kur vjen puna të votimet, edhe votën e 14 majt, po madje edhe të 2021-shit, është prapë kjo shifër. Do thënë, Edi Rama ka kohë, ka disa palëzgjedhje që fiton me pakicën, do më thënë, merë shumicën e... Atyre që votojnë. Atyre që votojnë, të pakicës. Sepse këtu të mungon të 60% që ka filluar të bojkotoj dhe poritet. Dhe, por në kuptimin e perceptimit total, do më thënë, këtu qeveria ka rënë. Dhe ato jeshilet aty mund të gënjejnë. Dhe për mendimin tim, pyetja është shumë... unë këtë pyetje do të kuptoja këshu, po të pyetesha. Do të kuptoja, do më thënë, jo për Këshillin e Sigurimit, se vajti një ditë, as për aksionin që thot Flogertit për një shtatorin, për 10 shtatorin për fillimin e shkollës. Janë grimca, thash. Tani, kjo është një qeveri që neve po na duket sikur ka gjithjetën, e disim duket mua sikur kemi kaluar nga Zogu direkt te Edi Rama. Do të thënë aq e gjatë ka vajtur. Tani këtu ne kemi 12 vjet opozitës. Po çfarë thua? Jo, po ndjekim shumë politikë. Ai marrim me të katër një fotografi si kemi qenë e para 4-12 vjetë dhe atje te fshati. Ora çmet kështu. Atje te fshati im nuk e vrasin shumë më kush për ministër. O Flogër, po jemi mbi tastier gjithë ditën për të saktuar. Shabani mos u ishte. Ka vetëm 10 vite që vjen, nuk ka 12. Tani po e projekton dhe 2 vite. Dhe pas 10, 12, pas 12 vitesh fiks,
se po vjen 2025, dhe ja 10 po ja jap. Pas 10 vjetësh që ke patur qeveri absolute gati, në të kuptim, në kuptimin për të bërë ligje vetë, parlamentin tëndë, financat komplet në dorë, me një opozitis të ka futur Shkopinë në rota, për shumë në kuptimin për pushtetin, etjer, dhe ti e mbyll bilancin, sepse e ke përësysh, ti e mbyll bilancin me nga gati 70% që e morën 2013 me plebishitare me mbi 1 milion vota. Një minutë. Ishte 58% e atyre që morën pjesë, edhe atyre. Edhe atyre 20% nuk morën pjesë farë, nuk votuan për asnjërin. Dhe ti pas 10 vitesh, do më thënë, e quan fitore, ore që ky fiton. Se është ai që tha Edri Shabani, mungon pjesa tjetër këtu dhe kush energjizon atë pjesë tjetër. Edhe sistemi favorizon. Por çështja është kjo, domethënë, çfarë tregon? Kjo tregon që shumicën e popullit shqiptar ti e ke që vuan me këtë qeveri. Ti e ke jo të pakënaqur, po vuan. Se tha diçka Zaloshin, nuk më ka rastisur asnjëherë që dal mbi 50%, asnjë qeveri në botë. Jo 50%, mbi 40% është gjë e rrallë. Mbi 40%. Ka qenë Berisha 80, kanë bërë për qeveri ka që të pakënaqësia. Puna është pakënaqësia. Prit një sekond, kjo është me logjikën që kam përdorur unë gjithë jetën time. Një sekond. Gjithë jetën time, 25 vjet që kam gazetar. Kudo që shkoja, bëja opozit. Bëhesha kryeredaktor në një gazetë, e ktheja sa të kisha fuqin, e ktheja opozitare. E ke përsysh. Le të ishte, le të ndërroheshin këta, të bënë rotacion, se ky është misioni jonë, ti jemi në opozit. Tani, ti, aman zirë, dhe kjo është e vërtet, që populli, ky është populli perëndimor, po dhe populli shqiptar në vetë vete. Populli edhe ditën e dytë, kërkon më shumë nga qeveria, apo jo, dhe ditën e dytë që ka. Pas zgjedhje, po, e saktë. Pse? Dhe është logjike kjo që nxjerr ti që s'ka pse të dal mbi 40% se populli kërkon më shumë. Por kjo duhet të korrespondojë me 60% e opozitës që ty nuk të del më zotëri. Ja, ke pyetja tjetër do të shoh. Domethënë, ti s'më fut mua. Ja, pyetja tjetër do të shoh. Po jo, pra, shkojmë publicitet edhe më një herë tek opozita. Më një herë tek opozita si është qëndrimi i shqiptarëve për punën e opozitës. Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit me tre pyetje. Në fakt, ndërkohë të gjitha pyetjet që patë mundësi të ndiqin deri tani mundi gjeni dhe në portalin ton shqiptare.com me të gjitha përgjigjet e shqiptarëve për temat më interesante. Siç e përmendëm, shkojmë pa humbur kohë tek opozita. Ç'mendojnë shqiptarët për opozitën? Kjo është pyetja që në fakt ka qenë edhe një muaj më parë. Çfarë vlerësimi keni për aktivitetin e opozitës në përgjithësi deri më sot? Pozitiv 14.7%, në shtator janë përgjigjur 16.2% tek kjo përgjigje, pra pozitive. Anoj pozitiv 10%, në shtator 11%, anoj negativ 25.2%, në shtator 26.5% dhe negativ 50%, në shtator 26.3%. Si shikoni, ka një rritje të lehtë dhe këtu në krahasim me opinionin pozitiv dhe negativ për opozitën. Zaloshnja? Po t'i shofi me përqindje, brënda për brënda këtyre përgjive nuk ka luhatje shumë më dha. Po në që ose i mbledhim pozitiv dhe anoj pozitiv, shofim, dhe t'i përkthejmë në numër banorës, shofim që ka një rënje prej 50.000 banorës të rritur. Pra, po t'i mbledhim ato përqindje të shtatorit, dhe t'i përkthejmë numër banorës janë 555.000 banorës. Ndërsa, po t'i mbledhim tani në tëtor janë rreth 505.000 banorës. Pra, kemi një rënje me rreth 50.000 banorë më pak që kanë opinion pozitiv për aktivitetin, për opozitën përgjithësi, ose që anojnë nga opozita. Dhe po ti mbledhësh gjitha, pastaj shef që ka një, dhe po ti krahasosh me sa kanë opinion pozitiv për qeverin, se duhet i krahasojmë dhe këtë gjë, shohim që në mes është një boshllok i madh që s'kanë opinion pozitiv as për qeverin, as për tjetrin. Dhe bile, mund, po ti mbledhim tamam, mund bën rreth... Pra, në qofë se për opozitër jemi dikute 25%, jo më shumë se 25%, apo jo? Po. Pozitivisht, nërkohë qeveria ishte dikute... Dikute 21%. 21%, po ti mbledhim këto... është një... Me fjallë... Ma zhima, po. 65, ja 35% që... 35% që... Që zdin ku shkojnë. Jo, të cilët janë pak naqër edhe nga qeveria, nga puna e qeveris, dhe nga aktiviteti opozitës. Okay. Këtë 35% që është. Qa për në opozita? Pra,
pa knajësia me qeverinë është shërbime publike. Po. Pa knajësia me opozitën është ofertë. Është oponenca ndaj qeverisë. Më kupton? Pra praktikisht njerëzit dhe beso bën sens kjo. Të gjithë ata që ishin pa kënaqur me qeverinë, që ishin mbi 50%, presin që opozita ta luftoj qeverin, ta ekspozoj qeverin dhe të ofroj një alternativ shprese. Okay. Ky është telbi. Pra, të kthehet në zërin përfaqësues të tyre dhe të kthehet në një mjet presioni të vazhdueshëm për qeverin. Pra, ky është dështimi i opozitës. Po. Pra, se opozita s'ofron shërbime publike, shërbimet i ofron qeveria. Që prandaj thash, janë të lidhura këto. Prandaj këtu votues kundrejt Ramës ka boll. Ktu çështja është si t'ia u kthejmë besimin këtyre, një, dhe të kthehemi në përfaqësues të tyre. Unë besoj që këtë shërbim nuk e bën dot Sali Berisha, nuk e bën dot Ilir Meta. E para sepse janë të zhytur kokë këmb me çka kanë bërë kanë qenë pushtet, e dyta sepse unë besoj që sot edhe nëse janë të koordinuar në tavolinë, janë të koordinuar në distancë me Edi Ramën. Pra, që Edi Rama të vazhdoi qeverisi me 40% njerëz që e mbështesin, ndodh vetëm duke pasur ballë Sali Berishën me Ilir Metën. Pra, ti shikon Sali Berishën me Ilir Metën aty, edhe thos po dal fare, votoj. Ky është telbi. Në këtë pikë unë mendoj që këto janë të lidhura bashk. Prandaj këtu këta duhet ikin të tre. Që të kalohet e liderët, më lër mos kalohet e liderët. Kjo përqindje kaq e ulët për opozitën, 25%, çdo të thotë. Se pak a shumë me 25% nuk vjen dot në pushtet në asnjë mënyrë. Po pra po. Janë të lidhura bashk. Pra ata 60% e njerëzve duan përfaqësim. Okej. Okay. Dhe sot, njerëzit më të njohur në opozitë është Sali Berisha me Ilir Metën. Këta e dominojnë. Këta dalin përdit media, del mëngjes ai, i fshojnë gjithë mediat përpara, ai flet gjithkohës dhe njerëzit asociojnë opozitën me Sali Berishën dhe Ilir Metën. Pra, praktikisht ti se ka vënë emrin, po ja ka vënë emrin. Kur ti thua qeveria, i mendon Edi Rama, nuk mendon Delina Ibrahimaj. Kur ti thua opozita, i mendon Sali Berisha Ilir Metën, se këta janë aty. Më kupton, këta e kanë dominuar. Okej, okay, e kuptova. Ky është telbi. Po, dhe ky është një refuzim në masë për këta të tre. Shumë shkurt për këtë, se do kalojmë ndoshta tek tabela e politikanëve aty ndoshta ka. Pajtohem me Endrin sepse ajo që tregon ky sondazh, përtej fakti që opozita është për tok, as nuk diskutohet fare, tregon faktin se si ata që perceptohen si opozit kanë kapur për fyti opozitarizmin me ato mënyra që tha Endri. Pra me 12 e gjys. Tani të ndërryj pak këtu se kur thua kanë kapur, duket sikur e kanë kapur me zor, por ato janë vota që ata prit, i kanë. Jo, tani nuk është çështje kapje. Prit, e kanë ai kapur. Ai ka të pjesë me vot. Mfal, e kanë kapur sepse kanë fuqinë ekonomike, kanë fuqinë mediatike për dalë dhe për Denis. Po nuk jenë media që nuk ekziston. E diti sa ngjarje ndodhin botë që për ne nuk ekzistojnë. Pse? Se nuk janë media. Se ka dhe i batut bukur poli me këtë që ekzistencën. Idealizmi subjektiv. E thot vetë poli kur t'i virada. Pra, e kam fjalën që ky është problemi madh që ata kanë shkaktuar. Nuk pajtohem, ai e tha, Endri e tha pastaj, po unë nuk mendoj se problemi i opozitës është që nuk denoncon. Problemi i opozitës është që nuk frymzon. Pra, ti është një gjë dalësh, mund ta bëj media gjithë ditën që nxjerr përpara shqiptarëve aferat qeverisë. Është një gjë. Tani denoncime madje edhe vetë Endri ka çuar, sa keni çuar. Kjo është rëndësishme, sepse lufta e këtyre nuk është serioze. Pra, ne me aq kapacitet sa kemi, kemi çuar 5 çështje në spak. Problemi është ai si çon, ai nuk e bën reale luftën. Problemi është alternativa. Rama në 2009-ën e kam thënë herë tjetër, bëri fushat negativiste, humbi. Në 2013-ën e 65% 70% e kaloi në pozitiviste, duke me programe, me ekip tri. Floger, se ti themi se ne po shohim gjëra çuditëra në Shqipëri, unë nuk po shoh gara e Kuksit, nuk i hy fare kush e mbështet Kuksin, Berisha apo Meta. Ai një bashki që kishte atë rast, pa hyrë shumë specifikës, është e vështirë ta besosh, për shembull në një vend të botës nuk do kishte këtë rezultat. Denis, më fal, s'ka ndodhur gjë, ka një gjë që duhet ta kemi parasysh. Kur thua cili çfarë vlerësimi keni për opozitën? Pse është praktikisht opozita nga shqiptarët? Kjo është pyetja. Aktivitetin e opozitës, ne kemi parë një opozit, të rimshtrëmbur tani, po të flasim drejt. Kemi parë një opozit që bën opozit vetëm 2 orë duke sharë me libër shtëpi Edi Ramën nga
Okay, kjo nuk është frymëzuese. Po si është opozita jo? Opozita bëhet tek njerëzit. Ata shkojnë tek njerëzit. Mblidhen bashkë aty me palokën, me flamurnokën dhe Shahedi Ramën me libër shtëpie. Po çfarë opozite? S'maqan hallin mua, as kanalin vaditës, as urën, as Luli po del, çuditërisht. Po Luli, unë e di që s'më dëgjon njerëj, po për mendimin tim dhe një vit duhet hequr kjo pyetje opozit për opozitën, sepse pse? Faktikisht jo, se heqim dot. Jo, faktikisht ja, tu opozita. Mund ta heqim këtë pyetje se jo, opozita. Pikërisht, pra, opozita këtu është e kapur. Është e kapur, është e kapur në kuptimin më të mirë fill të pegmarrjes. Dhere, vetëm po ta imagjinosh si njeri, domethënë me duar të lidhura e futur në bagazh. Pse? Partinë Demokratike që është partia e parë e 3 që në vitin 1990, Partia Euroatlantike, e mbështetur etj., e kanë shkalafitur, e sabotojnë, sa herë që duket sikur bien çik qetësi, nxjerrin prapë gjëra të tjera. Domethënë që është ajo Zaloshnja e di sepse ka bërë sondazhe një jetë të tërë dhe është ajo shtresa që ka patur gjithmonë PD-ja edhe në ditët e veta më të këqija apo jo, që e kishte 35-40-ën, edhe sikur të ishte domethënë në fund fare. E kanë shkalafitur. I kanë gjithë jetim këta ndjekësit e tradicional të Partisë Demokratike dhe të dhjetorit atyre. E dyta, këtu për opozitarizëm tani për tani mund të flitet vetëm për popull opozitar. Për popull, atë që e thërret, atë që e thërret Sali Berisha çdo ditë. Dëgjoj, po ne diskutuam që 60% ka popull opozitar në TV. Problemi është se nuk përfaqësohet parlament. Që dhe kjo kështu, dhe unë për veten time pyetjen do ta bëja pas një viti. Për dy faktor. Po. Dy faktor. Unë duke shpresuar dhe duke parë indikacionet që janë faktori drejtësi, i cili ka nevojë edhe për pak kohë dhe po ecën me shpejtësi. Që do godas atë pjesë që e ka kapur që është brenda krimi organizuar, biznes i madh, oligark, media, e gjitha që e ka bërë gjithë të katraur, dhe këtë minim, se ne vërtitemi të oret, ta thot Departamenti i Shtetit, e ke parasysh, është një fjali që njërzit se kuptojnë, po këtë që doni për Berishën. Do më thënë, kanë korupcionin madhore, tjere, pengon drejtsin, kanë dhe një fjali aty që thuhet minim i demokracisë. Ja, pra ku është minim i demokracisë? S'ke opozit. Ke popull opozitar, s'ke opozit. S'ke opozit në parlament. Okay, prit se duat të mbaroj. Dhe opozita, që për mendimin tim ka filiza shumë të shëndetshëm, jo vetëm në artikulim, por i mbysin, ju çfarë ju punojnë, është kjo që po ndodh nga PD-ja zyrtare, të paktën këto 2 muaj, 1 muaj, ndoshta edhe 1 muaj, e ke zotrin këtu, do më thënë që duan të mbysin prap ngellet si filiz, filiza po flasë, po tani ne do flasin për PEM, do ko. Dhe e vetëmi a gjithë që duhet vazhduar, e vetëmi opozit, që mund të arëzoj Edi Ramën, ndryshe do të harojnë fare kur ka ardhur ditën, se unë thashë që nga kohë e zogut, do vindojnë ditë, do bëhemi si ata me demencë, është kontrasti. Opozitën duhet ta marrë në dorë njerëz që bëjnë kontrast me qeverinë. Jo njerëz të cilët, dëgjoj, shkoj një herë ti te spaku, pastaj e kam radhën unë. Po ti ke vjedhur ca më shumë, unë ca më pak. Po ti ke bër inceneratorin, unë kam bër një çik te Gërdeci ose sa shumë. Kontrast në radhë të parë penal, që s'ke punë fare, s'ke punë me atë spakun atje, përkundrazi se duhet të thuash vetëm fjalinë. Okay. Lërë një ratë të punoj dhe përkra, por dhe kontrast moral, dhe shumë i rëndësishëm se e kemi arruar në Shqipëri këtë moral, nuk skuqet njeri, jo djetë të thuash Ilir Meta krye trafikant dhe ka kufoma mbrapa dajtit, sot të thuash të buri më i mirë. Mirë, kalojmë tek tabela e 6 e radhës e cila flet për pikërisht për këta politikanë për të cilët ne diskutuam, do doja me ndirën gjithë të tishkonim të dy tabelat e fundit, sepse edhe jemi drejt të fundit e emisionit, për cilin nga 4 politikanët kryesor keni opinionin më pozitiv. Edi Rama 41.7%, Sali Berisha 18.9%, Lulzim Basha 4.9%, Ilir Meta 3.7%, asnjë nga këta 30.9%. Dhe po ta shikoni krahasim me shtatorin, Edi Rama është rritur me 1.7%, ndërkohë Berisha ka rënë me gati 2%, Lulzim Basha është rritur shumë pak me 0.2%, Ilir Meta nuk ka lëvizur
dhe jemi gjithnjë te shifra 30.9, pra asnjë nga këta është janë ata që nuk besojnë tek asnjë nga katër liderët kryesor. Shohim edhe tabelën e fundit, lutem për të bërë më pas një përmbledhje sepse besoj të dyja tabelat apo Zaloshja lidhen me njëra tjetrën. Nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot, cila parti do të fitonte zgjedhjet? Në qovë se zhvillohen sot zgjede parlamentare, për këtë do të votonit? Partia Socialiste 36.8%, në shtator ka patur 36.3%, pra një rritje shumë e let me 0.5%. PD-ja e Berishës, dhe besoj këtu mund kemi dhe debat, po për thjeshtësi për publikun, e kemi quajtur PD-ja e Berishës 19.9%, nërko PD-ja e Bashës 5.1%. Partia Lirisë e Lirëmetës 3.7%, partitë të tjera 4.2% dhe nuk do të votoja 30.4%, shumë e lartë, pra po ta shikoni nuk do të votoja është me njerë pas Partisë Socialiste zëri më i fuqishëm në shoqërinë shqiptare, pra. Zaloshnje, të dyja këtë tabela. Në qo se do të vija një titull politik të lajmit të këtire sondajë, është shtuar numri i simpatizantëve të Ramës, me afërsi bie rreth 35.000 simpatizantë, dhe ka rënë numri i simpatizantëve të Berishës, që është po ashtu, ka rënë me 35.000. Dhe kuse nga pikpamja e votës për partit, pastaj nuk shohë ndryshim, në ndryshim statistikor, nga shtatorin të torë, pak a shumë, vetëm kemi këtë gjë që rënja e simpatizantëve të Berishës ka rënë, ka sjellë dhe rënjen e votuesve për partinë e Berishës. Ndërsa shtimi i simpatizantëve për Ramën nuk ka sjellë ndonjë rritje të ndjeshme të votave për Partinë Socialiste. Dhe ky është një fenomen në fakt që kur kanë bërë sondazhe ka pas ekzistuar që Rama ka më shumë vota se simpatizantët e kryeministrit, flas për simpatizantë, edhe kur ka qenë Berisha ose Fatos Nano s'kan bërë në fakt, po. Për Fatos Nanon, po edhe kur ka qenë Berisha, edhe gjithë këto vite që ka qenë Rama, gjithmonë simpatizantët e kryeministrit kanë qenë më shumë se sa numri atyre që janë të gatshëm të votojnë për partinë që ata drejtojnë. Okay. Dhe Rama faktikisht që nga 2009-ta që kur ishte në opozitë, partia e tij dhe partit satelite që ka pas PSD, PDS, etj. Etj. Me radhë, s'kan marrë në njërë më pak se 800 vota. Po t'i mbledhësh gjithë. Po logaritës është numër në atyre që kanë votuar të përgjitha. Në 2013 në flitet shumë për ato 1 milion votat, po aty në 180.000 ishin të LSI-s, edhe një 20.000 më duket sa ishin të... Kanë qenë dalatëve tjerë? Jo, ishe kjo, për BDN-ja, 14.000. Pra, gjithmonë, Rama me partit satelitet të ti, kur ka qenë kënë koalicion, edhe në dy zgjedhje në opozit, dy zgjedhje në pushtet, ka marë, për të kanë votuar mbi 800.000. Po. Pra, dhe edhe numëri simpatizantëve këtu, duket që është mbi 800.000, është rrëth 850.000 për Rama. Oke. Okay. Po t'i përkthejmë. Ndërsa, kur vjen puna për partin, votuar për Partinë Socialiste, po ta përkthejmë në numër votash? Votash janë rreth 750.000, domethënë 100.000 më pak se sa. Jo, thotë nëse nëse për shkak të PS-ja do të përfaqësojë në zgjedhje, jo me Ramën do të kishim një rezultat të dobët. E di çfarë do të thotë kjo. Që Edi Rama me sipas saj bëhet president kurse PS-ja kalon në opozitë. Sepse kjo është pastaj intrigë politike. Nuk e di për çfarë syje. Po. Po në Shqipëri ndodhë gjithmonë kjo. Në vëndët tjera botës mund ndodhë e kundër, dhe që mund të kemë pak në ajsin dhe kryeministit, po kur vjen puna për të votuar, votojnë partia. Endri, qëfar në dzirë nga këto dy tabela? Kjo konfirmon... Kjo është... Që do në kush është shqecimi këtu? Shqecimi është që Edi Rama fiton shumicën e pakicës. Po. Pra, 31% e njerëzve që janë pak në aqë me këta të tre, po, nuk votojnë. Kjo është rreziku. Pra, këtu ja kanë dalë këta, këta ja kanë dalë përjashtojnë në disa raste nga Shqipëria, dhe në raste tjera nga politika, pjesën më të pavarur shoqërisë. Ata që duan ndryshimin, ata që nuk duan të ja shohin më fytyrën këtyre, se kanë 32 vjet që shohin vetëm 3 njerëz, këta njerëz kanë humbur besimin edhe ke politika, sepse këta janë kthyer në sinonimin e politikës. Kjo është sfida. Pra, për nismëthurje, për gjithë aktivistët e rinë në politikë, është sfida për t'i sjellë në zgjedhje këta njerëz, se këta njerëz nuk i duan këta të tre, por nuk besojnë ke vota, nuk besojnë ke politika, nuk e ndjekin politikën.
Dhe kjo korespondon me atë që kemi fol. Pra Edi Rama ka 800.000 vota, pala tjetër shkon diku ke 600.000. Rreth aq, ke 800.000 votues të tjerë. Po. Një treta janë kundër këtyre, por nuk shkojnë votojnë dhe për sa kohë ata nuk shkojnë votojnë, ata sfigurojnë, nuk figurojnë politik. Por nëse ata zgjohen një ditë, mobilizohen dhe shkojnë, situata politike ndryshon për anatës. Endri, shumë shkurt, me që se përmënde monopolin e opozitës që e kanë kapur prej vitesh Berishën dhe Metën, ju lutëm regjia edhe tabelën e politikanëve, pse mendoni që Basha nuk shkon më tepër se 5% në këndvështrimin tuaj, i cili e shkëputur nga kjo dyshe, pra haptasi Basha shkëputur nga si nga Berisha, si nga Meta, por në sondazhe nuk del më shumë se 5%. Basha është shkëputur nga politika për gati një vit e ca. Po. Duhet parë se si do shkojë kjo pjesë, por Basha ka marrë me vete përgjegjësitë e Berishës për një kohë gjatë. Po. Që do duhet kohë gjej zërin e vet, do duhet kohë të arrij shpikën veten e vet si një lider politik i shkëputur nga Sali Berisha. Nuk e di sa do ja dalë, por është ekzistenciale për të që të ekzistoj i shkëputur nga Sali Berisha. Vendimet që ka marrë për Sali Berishën kanë qenë shumë të vënuara. Shumë të vënuara, shumë të zgjatura, duhet ta kishte ndarë me kokën punë. Dhe mendoj që po paguan çmimin e kësaj. Okay. Gjithsesi, edhe i pyetem meqense je i vetmi politikan në panel, asnjë nga këta. Këtu besoj futeni dhe ju apo jo? Po pra, për të po them, për do thënë... Te partitë lutem, kalo te tabela tjetër e partive. Kjo të regon që shpesh ne na akuzojnë. Ne na akuzojnë. Te partitë. Po e njëta gjësh, e njëta gjësh. 4 pikë ca, jo, është e njëta gjësh. Jo, jo, te partitë e kisha kjo. 4 pikë 2 është partitë tjera. Partitë tjera. Partitë tjera dhe pastaj është nuk do votoja. Kjo është ideja. Pra, kjo partitë tjera mund të rritet mbi 4.2? Po pa temë potenciali është 31% aty. Po. Pra, është 31% e njerëzve të cilët nuk i duan këta të tre. Ne na kanë akuzuar shpesh që ju futeni në zgjedhje, ju po i na përçani votën, autoni votuesve të tjerë. Të rinë në politikë duhen për të sjellë në zgjedhje këta, 31%, për të kthyer besimin se qartazi Sali Berisha, Ilir Meta, Edi Rama, këtu kanë qenë, nuk është se ata si kanë parë, këtu kanë qenë, ata i refuzojnë. Çështja është si sjellim këta në zgjedhje dhe kjo është sfida. Okej. Pa dyshim që mund bëjmë më shumë se ç'kemi bër, po ta shohësh, unë shoh që kemi një progresion. Pra nisma thurë ju e keni parë, është rritur është dyfishuar nga 2021-shin në 2023-shin. Kjo është sfida, kjo është betejë. Okay. Faleminderit Shabani, po. Floger. Shumë shkurt, jemi 2 minuta dhe fundit. Paralelizëm me trenat. Po. Shifrat tregojnë që Sali Berisha është një tren që i ka mbaruar Qymyri dhe ka mbetur Durrës. Nuk tërheq. Jo, pse treni Berishës, edhe herë lutem regjia te treni Berishës. 18% është i pari në opozitë. Nuk tërheq më lokomotiva. Mund tjetë tren që nuk konkuron me mazhurandën, por në opozitë është tren i parë. Jo, është tren që me shifrat që na tregojnë sondazhet, ai vetëm amortizohet, pra dhe votat po i bien. Ja, ja, 19% treni. Është minus 50.000 nga brenda muajit, ë? Kështu që në këtë aspekt është një tren skarso që vazhdon të amortizohet. Ana tjetër kemi Edi Ramën që akoma e bën Tiranë-Durrësin pa problem. Po. Ana tjetër kemi këta, po fus edhe Shabanin. Këta janë vargona që nuk kanë lokomotiv. Pra, është ajo përqindje e madhe e njerëzve që nuk votojnë, që nuk po gjen një lider që t'i tërheqi ose disa lidera, ose një grup kolegjial, ose një grup kolegjial që t'i tërheqi përpara. Mundësit janë, Endri është një ndër ta, të rinj dhe të reja që kanë kapacitet, kanë botë kuptim tjetër kështu me radhë, por që me sa duket i mban ajo mendësia shqiptare që këtu, si tha ai, jam mbretri 1 milion mbretërve. Po. Ë, nuk pranojmë shumë të kemi edhe të parë ne duam të jemi gjithë parë ndoshta dhe nuk pranojmë të organizohemi dhe të drejtojmë në mënyrë kolegjiale. Sa i përket Bashës, Basha do e ketë ngritjen vetëm atëherë kur ju shkoj demokratëve dhe t'ju thotë mos më besoni mua, po besoni Denisin, Eduardin, Flogertin që e keni njeriu në komunitetin tuaj. Basha ka sfidën e madhe e rifitimit besimit tek demokratët. Pasi të fitoj ata, pastaj do të vinë treni dhe lokomotiva të fillojë të ecë. Okej. Atë le ta qojmë Bashën me tren në stacion. Ai është në stacion. Okej. Ka qenë në Rimond. Basha ka qenë në Rimond. Në Rimond, okej. Një vit e tjerë. Shumë shkurt për ta mbyllur. Domethënë, Edi Rama pavarësisht se ka jeshile, se
nuk ka çfarë jep më, nuk ka çfarë jep më vendi dhe ai vetë ka kuptuar më shumë por jashtë vendit. Në fakt është e vërtet kjo. Bëra një analizë dhe pash që shumë, sidomos ditët e fundit Rama rezulton më shumë jashtë Shqipërisë se në vendi. Sali Berisha, jo nuk ka çfarë jep më dhe kjo po i ndodh edhe brenda kanë filluar po i thonë ore nuk ecet më kështu nëpër ato takimet e deputetëve, o do bëjmë parti të re, o do bëjmë ndonjë tjetër. Këtu tani e vetmja shpresë është ky 30.9%, 4.9% dhe këta 4.7%. Tani, Lulzim Basha. Lulzim Basha ka një rritje të lehtë, nuk e di kur është bërë sondazhi, por Lulzim Bashën të paktën ne po e shikojmë që takon, sigur nga 100 njerëz që ju. Dje është bërë sondazhi. Dje. Po. Do të thënë Lulzim Basha është në terren. Është i vetmi politikan që është në terren. Kjo është e vërtetë. Dhe imagjinoj ka shumë për të rikuperuar sepse një vit e gjysmë i zhduhur, as në media, as një fjalë, një vit e gjysmë, do të thënë, i... Duhet të organizoj strukturat një herë pojnë. Tani, pas kësaj rishfaqje, një kosisht i fusin mishdhije, kemi ato, e ke përësysh gaz bardhistat brenda e tjera, jo po ke... Oke, okay, më skudemi në atë, dhe, se është ten tjetër. Dhe, është ai filizi për të parë bashkë me këta të tjertë, por, unë e shikoj këshu perspektivën, unë e shikoj perspektivën që për shembull, të 4.9% që i PD-s, 5.9% që përveç se ke që unë shikoj një koalicion, unë për veten time, unë shikoj një koalicion pas një viti, pasi të bëhet dhe reforma zgjedhore që do bëhet, sepse ndërkombëtarët i kanë bërë aq të rëndësishme sa për drejtsinë, unë të ndryshojnë rregullat e lojës që i penalizojnë të gjithë këta, dhe unë shikoj një koalicion mes kujt. Nuk dua të vë emra, por shikoj një koalicion, ajo që tha Lemosit Lokomotiv, tha Zaloshnja, po tjetë, shikoj një koalicion... Thuaj pra, mes Ramës dhe Bashës. Jo, shikoj një koalicion. Basha me gjithë të Bashës me gjithë. Shikoj një koalicion. Shikoj një koalicion vetëm që s'ka punë me korrupsionin. Ora kaq ju ka vajtur njerëzve këtu. Okej. Okay. E mbyllim me këtë. Që të bëj kontrast. Faleminderit Poli, ne të jetë kush të dojnë atë koalicion. Ndërkohë ne kemi ardhur në fund të këtij sondazhi i cili ka qenë për muajin tetor, besoj në javën e dytë kshu e kemi lënë me Zaloshin, në javën e dytë, çdo të mërkur në javën e dytë të nëntorit, pak a shumë ajo tradita amerikane, ata e kanë zgjedhjet çdo të martë, në javën e marta e parë e nëntorit. E nëntorit. Okej, ne do ritakohemi në nëntor me sondazhin e radhës me 4 pyetje që janë standarde dhe 3 pyetje ose 2 ose 3, të cilat do të jenë specifike për zhvillimet që do ndodhin nga sot deri në mes të nëntorit. U falenderoj katër pranimshëm dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët. Natën e mirë dhe mirupafshim.